Një pjesë e mire e qytetarëve, bizneseve, por edhe institucioneve shtetërore prej 12 vjetësh nuk kanë paguar faturat e ujit në qarkun e Gjirokastrës. Kjo ka bërë që borxhi ndaj ndërmarrjes së ujstjellës kanalizimeve të shkojë në vlerën e 230 milion lekë të reja. Gentian Logo, drejtori në këtë ndërmarrje, shprehet se puna për mbledhjen e debive vijon pa ndërprerje, por njëkohësisht kërkohet edhe një lloj ndërgjegjësimi nga ana e debitorëve për t'i shlyer ato. Vetëm në 6 mujorin e parë të vitit të kaluar janë mbledhur rreth 10% e borxhit të prapambetur. Debia në këtë moment që flasim, për gjitha e në shkonë në rreth 230 milion lekë të reja. Ja përket rreth 12 viteve të fundit. Kjo e përket gjitha abonentve. Populat, biznes dhe institucione, ku pjesën më të madhe e zënë abonentet populat. Mund të themi që vetëm gjatë 6 mujorit të parë, kemi mbledhur rreth 10% të borxheve të prapambetura, të transferuara në shoqërinë e re dhe po vazhdojmë me të njëjtin intensitet punën për mbledhjen e këtyre debive. Sa i përket sistemit të matjes, sipas zotit Logo, pothuajse në të gjithë qytetet e këtij qarku abonentët janë të paisur me matsa, ndërkohë që po vijon puna edhe në njësitë administrative. Të gjitha qytetet e rajonit janë të mbuluar me sistem matjeve, madje po përfundon në qytetin e Memalijajt, në të përmetit në qytetin e Tepelenës, po përfundojnë investimet për pajisjen e abonentve me maca në disa nga palatet e këtyre qyteteve. Njëkohësisht, jemi të fokusuar edhe në luftën kundër palishmërive të konstatuara. Lidhjet e palishme në rrjet nga ana e qytetarëve mbetën një tjetër shqetësim për drejtuesit e këtij institucioni, ndaj edhe herë pasere janë organizuar aksione për ndërprerjen e tyre, si dhe vendosja e gjobave ndaj shkencëve. Sipas zotit Logo, në këtë periudhë janë vendosur 70 gjoba.